çështje. Ne jemi një shtet ligjor, po, një shtet juridik, një shtet të quajmë i rregulluar në aspektin juridik. Kushtetuta si akti më i lartë i shtetit ton, me një të katërtën e dispozitave të saj, ka të bëjë me çështjen e lirive dhe drejtave të njerëzit. Do të thonë, përmes kushtetutës, shteti ynë ka dëshmë të tregu të mbarë botës, ne jemi shtet i së drejtës, shtet ku respektohen lirit dhe drejtat e njerëzit. Lirit dhe drejtat e njerëzit janë një kriter, është janë një mas, janë një mekanizëm apo një instrument që tregon se në një shtet cila është pozita e qytetarit ndaj lirit dhe drejtave të tij. Në njënën anë dhe tregon se ai pushtet apo ai regjim sa është respektuar ndaj lirit dhe drejtave të njerëzit. Gjithmonë edhe ndërkombëtarët kur kërkojnë raporte për një shtet, kudo qoftë, jo tek ne, po në botë, e masin me këtë masën matëse, lirit, respektimi i lirive dhe të drejtave të njerëzit. Ti marr parasysh këto, më mërmendja që kushtetuta jonë, kushtetut bërësit tonë, profesorët tonë edhe të mitë, kërë e kam përpilu kushtetutën, ja ka njep një hapsin më të madhe, as një gjatë tjetër nuk zënë venë kushtetut, as shumë sa lirit dhe drejtave të njerëzit. Një e katërta e kushtetutës. Në këtë aspekt, kushtetuta promovon lirit dhe drejtave të njerëzit dhe garanton, përpos që promovon edhe garanton respektimin e lirive drejtave të njerëzit, ka shku edhe ma tutje ndalon, respektivisht, ndalon, kufizon që të bjetë ndon një ligjë i cili do të cenon të lirit dhe drejtave të njerëzit. Dhe me thonë, në aspektin kushtetus jemi qdo gjonë regull. Po kushtetut bazot, diku, kushtetut ajon ku bazot? Saj përket këtyve qashtjeve, kushtetutat nuk po folasim në aspektin po filozofik, në aspektin ideologjik, aspektet tjera, por në aspektin e lirive dhe drejtave të njerëzit, apo edhe në aspektin edhe në aspektet edhe në aspektet që rregullon kushtetuta tjera, kushtetuta ku hyn baza e pushteteve, ku mbështeten, i ka kushtetuta me njën e rregullon thotë kështu, kushtetuta jon apo shteti jon mbështetet në disa vlera. Po. Disa vlera. Ato vlera janë vlera e multikulturalitetit, për ekzemplë. Po. Vlera e diversitetit. Vlera e lirive dhe të drejtave të njerëzit. Vlera e respektimit të lirive dhe të drejtave të njerëzit. Vlera e mos diskriminimit. Do të thonë vetë kushtetuta jonë që do të thotë vetë shteti ynë si bazë e shtetit ka marrë respektimin e lirive dhe drejtave të njerëzit dhe mos diskriminimin. Mos diskriminimin. Në këtë aspekt, nëse gjatë emision do të bisedojmë, do të shohim që ky diskriminim nuk mbështetet në kushtetutën tonë. Nëse çdo kosovari dhe çdo kosovareje i garantohet me ligj e drejta e besimit, e drejta e bindjeve, e drejta e lirive të tij, atëherë pse ndodh kjo dram me çështjen e Shamive? Siço tash te kushtetuta ne jemi 38 veçanërisht, posaçërisht, edhe 23 dhe ne të tjera e rregullon çështjen e lirive bazë ku hin edhe liria e besimit. Mirë, po neni 38, neni 38 e ka përshkru, të parafrazojmë, që çdo njeri në Kosovë, çdo qytetar i Kosovës e ka lirin e drejtën e tij të besimit, të mbajtjes të fesë, të manifestimit fesë, që këtë fjala manifestim, qofse për ekzemplë Shamia është manifestimi fesë, nëse teologët e shpjegojnë që Shamia është gjithsesi obligim fetar dhe çdo vajzë ato që të dëshirojnë të mbulohen, kanë të drejtë të manifestojnë, atëherë edhe ligjet e kushtetutës tonë jep këtë drejtë, sepse e ka para pa më një 38 që nënkupton liria e besimit dhe liria e manifestimit të fesë. Do të thonë këtë aspekt kushtetuta e ka rregulluar këtë çështje. Na tash nëse thonë po pse nuk po respektohet pra kjo? Ty e marr parasysh që është e ndaluar me oprun të një ligji. Po a e din të gjithë njerëzit këtë që çfarë po e thoni këtu? Sepse gjithve na ka rastis duke thënë se ka ligj që ndalon një gjë të tillë. Kosova nuk ka ligj, nuk ka ligj, nuk ka ligj, nuk ka asnjë ligj në Kosovë, asnjëherë nuk ka shpru, nuk ka ligj në Kosovë i cili thotë ligji për ndalesën e Shamis, ligji për ndalimin e veprimeve fetare, ligji për ndalimin e nuk ka ligj në Kosovë. As nuk ka dispozit
as nuk ka nën i cili ka hyrë në ndonjë ligj. Se mund me qenë një ligj tjetër jo për ndales, po një ligj i arsimit ku thot ndalohet shamia, ku thot ndalohet vepëntaria fetare, ashtu kështu kështu kështu. Nuk ka domethënë, nuk kanë, është një keq kuptim shumë i madh. Pra tham, Kosova është një shtet i cili promovon, po, i cili garanton. Kosova nuk ka ligj kundër shamis, është e ndaluar të sjell ligj kundër shamis. Kosova ka shkuar edhe më tutje, ka thon kush i cenon drejta dhe lirinë dhe drejtat e njerëzit, ata do të dënohen, do të gjobiten. Dhe gjobat janë shumë të larta. Në disa raste shkojnë deri në 30.000 euro gjobat për person juridik, për person juridik, për person juridik, për shkollën, për drejtorinë, për ministrinë, varësisht kush. Po ata që ndërmarrin këto hapa, a janë koshient për gjithë? Janë, nuk janë. Janë, nuk janë koshient. Domethënë, përveç kësaj, legjislatura në Kosovë për respektimin e lidhjeve drejtave të njerëzit ka shkuar edhe më tutje. Neni 193 i Kodit Penal ka parapon edhe dënim me burg atë për ata persona të cilët shkelin lirinë dhe drejtat e njerëzit.